Pas një betaje me sëmundjen e gjatë, Tritan Sherifi humbi jetën në moshën 55 vjeçare, duke lënë të pikulluar bashkëshorten, tre djemt dhe fëmijët e tij. Homashet në nderim të tij u mbajtën sot rreth orës 12 deri në orën 13 në hollin kryesor të Qendrës Kulturore Aleksandër Mojsiu në Durrës. Një humbje e rëndë kjo për familjarët, miq, të njohurit, por dhe për media në tërësinë e Durrës, pasi Sherifi ishte mjaft i njohur në rrethet e gazetarëve. Tani, si që njohin të gjithë, bashkëpunonte prej vitesh me shumë projekte artistike në qytet. A ishte i pranishëm në çdo aktivitet apo iniciativ duke ofruar gatishmërinë e tij. Ndarja e papritur nga jeta e tij ka prekur shumë nga kolegët dhe miqtë. Ai ish i angazhuar që herët si operator në televizionet e para private si televizioni Shijaku, Teuta, Televizion, më pas ai u dedikua realizimit të dokumentarve bashkë me kolegët si Gëzim Kabashi, Astrid Tahiri për figura të njohura dhe personalitete të Durrësit. Një tjetër angazhim i vazhdueshëm i tij ka qenë për krah koreografit Gjergj Prevazi në realizimin e edicionit të festivalit ndërkombëtar të Dancit Modern. Dashuria e tanit për profesionin dhe dëshira për t'i çuar deri në fund angazhimet bëri që mos t'intahej punës deri në ditët e fundit. Televizioni Adrianet i shpreh ngushëllimet më të sinqerta familjes.